Ish kryeministri i Kosovës Isa Mustafa i ka quajtur të vonuara vretjet e presidentes Vjosa Osmani ndaj qeverisë në fjalimin e saj vjetor në kuvendin e Kosovës. Sipas tij edhe presidentja Osmani e ka përkrahur diskursin për çarrës të qeverisë me aleatët e Kosovës. Unë mendoj se janë vretje shumë të vonuara ato të presidentes Vjosa Osmani, sepse ajo këto po i thot në fund të mandatit qeverisë Kurti, teksa nuk i ka thënë asnjëherë deri më tani në tre fjalimet e saj që ka pasur në kuvend. Unë mendoj se edhe vetë presidentja është aktore apo pjesëmarrëse e gjithë gjërave që ka ndodhur në marrëdhëniet me ndërkombëtarët, sepse deri më tani Osmani e ka përkrahur këtë kurs të qeverisë. Ajo ka përkrahur tezën e sovranizmit, bile ka patur vërejtje edhe në raport me SBA-t në një farë periude. Gjithsesi, mirë që është vetëdijësuar më në fund, por kjo nuk do të thotë se pas kësaj ajo është e shfaqsuar pasi gjithë ato humbje, të gjitha dëmet i kapsuar Kosova. Teksa Osmani ka qenë për krahëse e kursit gabuar të shumicës parlamentare, theksoi ish kryeministri Isa Mustafa.